Dhe se për femra thojnë pse po përdoren, a për mashkuj thojnë qysh tani në vetën ma mirë. Këto duhet me hek ose dy gjenit mos me përdor, ose mi përdor të dyja pra dhe qysh tani në vetën ma mirë. Për ndryshe, po më do këtë pak ma shumë se femrat janë të përdor tash mashkuj, sa do e mohojmë, edhe nuk është puna aty për me një vetën mirë, se thjesht nuk t'ka hije. A është ka arsye ndoshta pse shumë femra sot janë edhe single? Po, normal, pse jo? Normal që po. Blertina? Po, Endrina, po, nëse mendova që je duke... Në çfarë aspekti po thuj janë femrat single? Saj përket atë që tha Endrina, që mashkujt ma shumë sot po përdorin filtera, botoksa, fillera, do shta kjo s'po ju pëlqen sot femrave. Sepse femrat zakonisht normal, ashtu po nisëm nga shoqëria dhe nga vita, kërkojnë ndoshta po. Atë që po e dëgjojmë nga shoqëria sot dhe nga diskutimet që i flasim, gjithmonë thonë po e du një burr, jo një mashkull që përdor filtera në Instagram, edhe i ndjek trendet e femrave. Përballë një femën që është e njëjtë si ajo afër saj. Po këtyre po i pëlqejnë. Sepse adin që ka shumë mashkuj që nuk i pëlqen një femër naturale, po i pëlqen një femër që është e mbushur me fillera dhe botoksa. Po edhe një femre si pëlqen mi qu mashkullim një snap me filter të në kohën. Ashtu të nuk i ipët me shkru ma me ta. Vallaj, ma shumë pëjdojnë që ta me filter, se këta pa filtera. Ma shumë pëjdojnë që ta me filter, se këta pa filtera. Jo, nuk Adi që më ronë sy. Më ronë sy që kjo që e keni po më ropa. Që se keni qitë një femër një mashkull, po dy meshkuj? Jo, e kemi qitë, e kemi në thumbnail, edhe femrën po që është ledi kështu dhe këtyre në anën tjetër e ki femrën, po jemi kalaplak në studio dhe në drejt. është shumë regull